Prodhimet shqiptare për herë të parë ekspozohen në një panajir edhe në Bosnjë. Ambasada shqiptare ka shfrytzuar ambientet e saj për këtë qëllim. Më shumë se 26 biznesmen shqiptar kanë udhëtuar drejt Bosnjës me mbi 100 produkte të tyre në këtë panajir i cili është hapur në ambientet e ambasadës tonë, e cila ka më pak se 2 vjet që është ndërtuar, por që premton shumë dhe sidomos në bashkëpunimin ekonomik mes dy vendeve tona. Biznesi bosniak duket se ka treguar interes për prodhimet made in Albania, madje sipas përfaqësuesve shqiptare vonda së shkoa për një tjetër nivel bashkëpunimi ekonomik. Fatkeqësisht zhvillimet nuk janë në nivelin e duhur, ne po mundohemi që në kuadër të diplomacisë ekonomike të ndikojmë sa më shumë të prezantojmë vendin tonë Shqipërinë të operatorët ekonomik, turistik dhe gjithë operatorët e tjerë të biznesit në Bosnjë-Hercegovinë. Jer që monataj në Aqin u poveçat në Ashurob... Qeveria jonë është e gashme të bëjë përgatitjet e nevojshme për importin e ushqimeve nga Shqipëria për në Bosnjë-Hercegovinë nëse ka barierët të tila. Marrëdhëniet e mira miqësore duhet i shtrim dhe në marrëdhëniet të mira ekonomike. Megjithatë, vetë biznesmenët shqiptar kërkojnë që nisma të tilla të jenë edhe më të shpeshta. Fatmirësisht janë disa produkte që këtyre u mungojnë, nuk është se i prodhojnë, kështu që themi që ishte me shumë interes dhe uroj që këto evenimente të krijojnë dhe nga ambasadet tona që ndodhen në vendet të tjera. Pati goxha biznesmen të Bosnjës që ishin interesuar për produktet bujqësore që prodhohen në Shqipëri, patëm disa kontakte me firma të rëndësishme të tregut të Bosnjës, ndoshta në të ardhmen të vazhdoj bashkëpunimi, sepse ishte goxha e suksesshme. Në këtë panajir u firmosën disa marrëveshje të cilat do të bëjnë të mundur shitjen e prodhimeve shqiptare edhe në marketet bosniake.